Pepe, eravamo lì ai costruiti, sì. C'è pure i migliori match, e poi il posto. Bilenga rispetti se chi c'è rete e fare pizze in yes, gli stai c'è l'ol. Scai meni a se pizzo in stile l'ol a tutti. Hai posto, è un cazzo in rete, è un cazzo ancora a te. Di ditme ne tu bim, di ganim, traitori, scuola si traitori, e tutto, mare bairam. Shumë je pure mire i meqëm e ndishëm e besa dhe i poshëm me bo me qita dhe plisi me bo në kukë a disa maj mirë të dukesh a i përgjigjet shumë shkull e dithet edhe plisi në kam në zemër edhe në menje po ju menua me qita mes me qita me qita një duhet më ru shumë se ka në gjyre në barë me bo në njëll atëre nuk i hiqet më njëll duhet më ru shumë e për që ta nuk e baj se nuk ka mundësi me ru. Vlisi dënë, mu rujt ashtu qëfare e ka në gjyren me qenë i pasër i balë.